fantastique, que opposé c'est... schisme. Pour ce qu'on officie avec le monde, et yo, y'a un état, et schisme après yo. You both the me, là. Tani? Tani! Hey! Hey, bëjt se ku nuk janë! Oh, doja të kapja kur po vraponte! Mos ki me rak, prap se prap do të argëtojmi! Mos i rërte për kapin, të lutem, du të jetoj! Bosho! E pra, mos bëj numra! Do marim barkalecin ton lesh atak, edhe do të ikim! Gjithsesi, po nuk e bën ata sot, do të bëjt i kusht jetër nes! Por të dojt të mos ndodhe sot! Mirë? Shiko, do të thyem qafën dhe nuk do ndihesh asgjë. Si thua? Prisni pak. Ju rinocerontët sikur ishit vegetarian. I ke rënë pikë. Hey. Kush tha se do ta ham pasi ta kemi hequr qafe? Po, aq sporu. Nuk më pëlqejnë kafshët që vrasin për duar këtuar. As që na bëhet vonë fare. E mua për thembull më bëhet. Dëgjoni. Nëse njëri nga ju arrin të kalojë rehat rrën e lëvizme, unë ju jap dembelin tregistor. Këto murtyllas, bëni një hap dhe ne të vdekur. Ja fute kote, e? Po, kote? Sun! Një qumështore? Jetë në mbën! Jetë në mbën! A ti që këthi të bukur? Më hiqin nga të rindë. Wow, ne të bëjmë një skuadër të madhe. Pse nuk të skojmë basë të gjumë? Si jo, hypë në kurizin tim dhe ri për 7 palqefë. Sa mirë, vërtet? Ja. Më falë, në poskoni jukë, ndrimi stinës, i siksi sektuës. Këto gjëra nuk të mbusin në gjithë. Sem se jo, tungë. Mirë pra, faleminderit për ndimën, mund t'i kjede vetëm. Ej, timi gjigant, na pritë se po vim të kapim. O, sa ja përën dhe siksa historisë e jukët, e pa sa i nëzeti, turma. Pa me ndo, unë e ti dhe beqar që bredhin në natyrën e pastër. Jo, ti do një truperoj që t'mos përfundor si garniturë ndokuj. Një më mësumë. Më ndim presht. Mirë pra na u dhe si da thërë taro emrin. Manfred. Manfred, o, oh, si gjërët ne. E si të duket mani mamusi të livarur, ose mani i tristuar, ose mani... Bol më ndoqe. Mirë pra, që kime miza, zërë se si jam pare, do e qep gojen, dhe kur them që jam mën, jam mën. Sa i lezeqëm është ai fëmija, Diego. Nuk do t'i eshi knaqju që do t'a kemi për mëngjes. Nuk do t'a hamë mëngjes, patë. Babushi ti ka vrarë gjysmën e tufës sonë dhe ngrohet me lëkurat tona.